Mbas ligjit shqiptar, mbas kushtetutës së Republikës Shqipërisë, kryeministri i kurisë fuqi plot. Kush e ka dhënë atë drejtë me nënshkrim marrëveshje? Kujt ja sqegoi në Shqipëri këtë marrëveshje? Çfarë përfiton Shqipëria nga kjo marrëveshje? Shifën i qërë tema është të ditës aktuale të mpreta, të forta, janë vendime që mund ndikojnë në jetën tonë të përdiqme, të cilët i merë zëtëria pa të klip, asë qanë kokën fare, dhe ne merëm i këtu me që ta kimi për Berishën dhe Arasjeltas. Një tjetër qështje e ditës, ose që prek, le themi, jetët e shqiptarve lidhur me, edhe me standartin e drejtësis, por edhe lidhur me faktin se qëfar ka ndodhur në vetë vete me institucionet e drejtësis, është ajo që ka të bëjmë me 20.000 dosje stok të gjukatës së lartë, pra e që referua dhe zoti Berisha ditën e sotme. Ju e spjegoj pak më thjeshtë, pa marësisht debatit Soros i East-West e tjere që të janë debate që kanë brënda të vërteta, konspiracion, po nuk duhet të hy fare në këtë. Dekord. Aje që ka ndodhur me gjukatën e lartë, është më e rëndë se sa shtuhet. 2 muaj, po 3 muaj më parë, parlamenti në mënyrë të beft, miratoj një 20 e sa ndryshime në të ligjeve të reformës në drejtësi, po ta manime. Pjesë e këtyre ndryshimeve, ishte edhe ndryshimi i statusit të gjukatës e lartë. Ndryshimet që janë miratuar në kodet e procedurave për gjykatën e lartë nuk kanë lidhje fare me fytyrën dhe misionin kushtetues të gjykatës lartë. Pra ne sot kemi një gjykatë lartë jashtë misionit kushtetues për shkak të këtyre ndryshimeve. Kjo është ana formale. Vazhdojmë me tejtë. Çfarë ka thënë kushtetuta gjykatës lartë? Kushtetuta e reformuar i ka thënë gjykatës lartë që duhet të njësoj dhe unifikoj praktikën gjyqësore, një detyrë vetëm kjo. Nuk ka 5, një ka, dhe njësoj praktikën gjyqësore, që do të thotë, vendimet që gjykata e lartë gjykon, janë model,